Zbulohet surpriza, ja kush do të jetë në Tiranë për të pritur Ilirin pas daljes nga shtëpia. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Emanuela, bashkëshortja Ilir Shaqirit, ka qenë e ftuar në emisionin Shqipëria Live, ku ka treguar për lojën e balerinit brenda në shtëpinë e Big Brother. Ajo foli edhe për puthin e famshme mes Ariolës dhe Ilirit, ku tha që nuk është xheloze dhe ishte skenike. Pyetje moderatorit se me kë do të pinte kafe me një nga konkurentët e Big Brother, dhe ajo nuk mburoi të thotë emrin e aktores Ariola Dimiri. Emanuela zbuloi edhe një surprizë për publikun që do të jetë natën finale në Tiranë për të pritur bashkëshortin e saj që të dalë nga shtëpia më e madhe në Shqipëri. Emanuela gjatë rrugëtimit të Ilirit në Big Brother ka qenë pjesë e një surprize që u bë balerinit. Ajo gjithashtu pati edhe një ballafaqim me të në momentin kur u zbulua tradhtia e tij. Partnerja e balerinit ka rënë në sy për mirë për shkak të maturisë së saj dhe asaj që ka thënë në publik. Iliri është me fat që ka një zonjë të tillë në krah. Kjo video mundësua nga matrapazi.com, dyqani më i madh online në rajon, dhe okazion.com.al, faqja e njoftimeve më e madhe në rajon.